Vetë tani kalemi në material mjaft interesant. Ama je kënaqtu këty. Po po. Ngjesh marmalle me bashkë me Grezin. Seriozisht, e më mend si të vogël. Patran, je ti ara, bia ime. Dhe posh, mishkrimin e Labjas, dikur Labja një... Produksion. Produksion i cili soli këngë pa fund, dhe ju e pa fund në ato programet festive të vitit të ri. Definitivisht. Tash kalëm me koncert. Nga muzika në muzikë. Po, definitivisht nga muzikë. Në muzikë klasike. Mbrëm në fakultetin e muzikës, Nita Grupin bajti koncertin e parë, e sajtë parë solo, në fakultetin e muzikës. Një atmosferë e shkëlqyer, një mbrëmje me të vërtetë për të mbajtur mend. Na krijoi faktikisht Nita mjaft emocione të bukura, ta themi. Unë kalova shumë bukur në to. Mirë po, dhe ti kime ndje, edhe kime pas se me të vërtetë ka qenë një mbrëmje për të mbajtur mend. Dhe atë të shta të themu që edhe unë kalova shumë bukur me aq sa mund atë shoh gjatë montimit të materialit, ndërkohë që e sjellim tani për ju, sa më mirë që ka qenë. Zotri Lirëm, koncerti përfundoi suksesshëm, i thuaj përshtypjet e tua kur e pa vajzën tënde duke përfunduar skenë. Po është kënaqësi kur të shohësh brezat e rinj, domethënë kur interpretoj dhe që po vin, faktikisht është mirë për gjithë ne, është domethënë është pasuria jonë kombëtare që po vin talent të ri dhe artista të ri që tash në këtë kohë duhet për krahje shumë madhe, duhet domethënë edhe ne si familje për jemi të kyçur në përkrahje institucioni, fakulteti i muzikës këtu në Shkupe, edhe kështu që besoj që më vonë do të ketë edhe më lehtë kur edhe institucionet do të kyçen në ndihmën e talentëve tonë të rinj. Kjo është shumë e rëndësishme për gjithë ne si shoqëri. Po çfarë emocione të dëgjoj koncerti sot? Po shihni, unë bashkëcallor ne kam kaluar shumë, domethënë koncerte, kam studiuar këtu edhe shumë tepër, domethënë ato emocionet e mia u përzin pak më tepër kur e shoh edhe fëmin tim që po interpreton në këtë salë, kështu që është pak interesante, kështu kthehet pak një ajo një nostalgji ose një siç kam qenë unë në skenë, edhe kështu e ndjej pak me sekret, kështu që është më mirë vetë interpretor se të shohësh fëmin tan, po prapse prap është mirë kur interpretohet, kur dilet dhe ka suksese, sidomos gjeneratat e reja prapë thonë. Sa gjenerata bëni sot Nita?
po, me të vërtetë është krenaria për gjithë ne, faktikisht edhe për arsye se është një gjë që duhet për krahët, të sidomos të gjenerata e reja, tepër shumë. Zerian, fillimisht më thoni përshtypjet tua pas përfundimit të këtij koncerti. Po shikoni çdo përfundim i koncerteve të sidomos të fëmijët, është një knatësi dhe është një emocion mjaft i hin. Janë emocione të përzjera dhe unë mendoj se ajo veç ka filluar në hapat të drejta dhe shpresoj që në të ardhmen ajo të bëhet, më thanë, një pianiste e njohur, sepse ajo e dëshiron e donë punën shumë. Dhe pra unë si nane saj i dëshiroj fat, pra jo vetëm në jetë, po edhe në profesion, sepse këtë profesion pra kërkon shumë përgjegjësi dhe për atë them që i dëshiroj fat që ajo të ketë të arri majat e Europës, pse jo. Qëra emocionet të zgjoj koncerti sot shumë? Po shikoni, se cilën herë janë të ndryshme, dhe më thanë, unë njëherë si pedagoge, dhe më thanë, janë mjaft të mëdha. Mirë po plus edhe si nanë, janë më të mëdha, pra emocionet ka pas emocione shumë të mira, pra unë një majoj cila gjithmonë kur e ndëgjoj nitën, vetëm në fillim e shikoj dhe i mbylli sytë, si kur e ndjej më shumë gjdo tingull që ajo, dhe më thanë, në gjdo frasë që ajo interpreton në instrument. Dhe për fond, sa krenarët ka bonita sot? Shumë jam krenare me nitën dhe pra unë si nane saj vetëm habitem sa shpet kalojnë vitet, se nita ishte shumë e vogël, kur ajo vetë, të më thanë, kishte e dëshiren që të meret, të më thanë, me këtë gjë, dhe ajo pra ishte e vendosur pra për këtë profesion dhe asaj unë juroj shumë suksese dhe jam shumë krenare me te. Faleminderit. Faleminderit edhe juve dhe më vjen shumë mirë që erdhët pra sonte që ta ndiqni koncertin e nitës. Ju uroj shumë suksese. Një ndër arsyet kryesore për suksesin e nitës jeni edhe jo. Sa jeni krenare me nitën? Mislim dhe ka pricin e zuz për këtë moshë binesëm sa më jasë. Mendoj që një ndër arsyet për suksesin e nitës nuk jam vetëm unë, por talenti i nitës dhe prejardhja prej një familje të përkryer muzicientësh, mirë po edhe unë si pjesë e profesorve të saj. Këtu pa tjetër duhet të potencoj edhe profesoreshën e më pashme të nitës, Danica Stojanova, dhe kuptohet, unë tashmë si profesoresh e saj pran fakultetit të muzikës. Profesor në fakultetet dhe muzikë shko u me të nëstë. Ka këfi emoci, vidat e... Qfar emocion e shkën gjallë nita sot?
prekrasni. Moram da vi kažem deka... Të mrekulueshme. Duhet ju them që arti është fenomen, i cili në mënyrë më të mirë e pasuron njerëzimin, dhe arti është si zogu me krah që fluturon në qiellin e gjerë, i zgjeron krahët e tij dhe kënaqet në fluturimin e tij. Në atë kuptim që të punohet në art dhe të punohet me muzikën, veçanërisht është kënaqësi e madhe. Nita Grupi është studente e vitit të dytë në Fakultetin e Muzikës dhe mund të them që kur erdhi në klasë, me të vërtet shquhej për muzikalitet me përkushtim shumë të madh dhe disiplinë në profesionin e saj dhe në këtë rast, suksesi nuk mund të mungonte. Kështu që edhe koncerti i sontëm ishte e kënaqësi për të gjithë publikun dhe shpresoj që Nita do të ketë edhe shumë koncerte për të cilat do të flitet. Dhe për në fund, çka i dëshironi Nitës? Në Nitë i posakuvam mnogo zdravje. Nitës i dëshiroj shumë shëndet të jetë lumtur, të jetë përkushtuar në profesionin e saj si që ishte deri tani, dhe kuptohet të vazhdoj të shpërndaj të vërtetën për muzikën, për artin, si që bën deri më tani, dhe kuptohet që shpresoj që e artmja e saj do të jetë suksesshme dhe do të ketë edhe shumë e shumë çka të tregoj në art. I kima ushte do përva mnogo, mnogo da kaže vë umetnost. Ta mos marr shumë kohë, e di që je lodh, e di që je stresuar, e fillon me të thuaj cilat janë ato përshtypjet e tua pas përfundimit të koncertit. Po jam shumë e gëzuar pas një pune shumë kohëshe, arrita që ta kryej edhe koncertin në Shkup,
Pas koncertave në Gjakovë dhe Prishtinë, edhe ky ishte një koncert shumë i suksesshëm. Normal në vendlindjen tënde ke të afërt më shumë, edhe është ndjenja pak më ndryshe, më e ngrohtë. Sa është më e ngrohtë, është edhe përgjegjësi më e madhe. Faleminderit për anën tuaj. Është koncerti jot i parë solo që i ke bënë në Shkop. Pse pas gjithë kësaj kohe me çën koncerti jot i parë? Kam pasur edhe koncerte të tjera, po koncert një orësh recitali tërë është hera e parë, pasi që është profesion i tillë që kërkon pjekje më të madhe, pjekuri edhe kështu që... A mendon që këtë koncert kemi performu dhe në vendet të tjera? Tash për tash nuk kam plane, por shpresoj që pse jo, në Tetovë, në Kumanovë, ku ka shkolla dhe sala dhe mundësi për të performuar. Faleminderit që na dhurove shumë tingujt të bukur edhe suksese. Faleminderit edhe juve.